Në Gjilan është mbajtur turneu tradicional i karates Katana Open 2016. Turneu tradicional që mbahet tash 11 vite në Gjilan mblodhi karates nga gjithë Kosova, Mali i Zi, Elugina e Preshevës. Garuesit e të gjitha moshave dhe nga të dyja gjinit sfiduan njëri tjetrin dhe zhvilluan luftra deri në finale, pas së cilës u zgjodhën fituesit e turneut. Organizatori teknik i turneut, Maliç Maliçi, ka thënë se është i kënaqur me pjesëmarrjen dhe shpreson që në vitet e ardhshme ky turne të jetë edhe më masiv. Ja, pjesëmarrës janë 35 klube me dikun afërsisht 400 garues. Me pjesëmarrjen e garuesve ne jemi sot të kënaqur si organizator, si klub organizator jemi të kënaqur dhe shpresojmë që në vitet në vijim të ketë masivitet më të madh. Ky është turneu një ndër masovikisht të cilët bëhet në Kosovë dhe në rajon. Turneu Katana Open 2016 u mbështet nga Komuna e Gjilanit dhe donator privat, të cilët bën të mundur që edhe këtë vit Gjilani të jetë një koçeri kësaj gare. I pranishëm në këtë turne ishte edhe kryetari i Federatës së Karatesë së Kosovës, Fadel Arifi, i cili ka thënë se ky turne po e dëshmon rëndësinë dhe peshën e tij dhe këtë po e tregon edhe pjesëmarrja e karatistëve më të mirë të rajonit. Turneu i Katanës është turne tradicional në cilën po marrin pjesë karatezet më të mirë të rajonit, kryesisht këto shtetet afër nesh që janë. Ky aktivitet për çdo vit po dëshmohet me organizim, domethënë më të mirë. Gjithashtu edhe sportistët të cilët po vinë nga rajoni, po vinë sportistët më të mirë. Po marrin pjesë tash edhe karatistët e Kosovës. Në këtë moment një garë ka rëndësi të veçantë, sepse është pak para kampionatit individual të Kosovës, si që dihet që është kampionati është gara ma e vlefshme e aktivitetet këtu në brenda në Kosovë. Rëndësia e këtij turneu nuk kufizohet vetëm brenda kësaj gare, sepse sipas kryetarit të federatës, edhe përzgjedhësi i ekipit përfaqësues të karates së Kosovës, në këtë garë mund të vrej formën aktuale të sportistëve dhe do të njohë edhe karatistët e rinj që mund të jenë përfaqësuesit e së ardhmes. Unë besoj që edhe përzgjedhësi i Kosovës për të jetë kjo garë me interes, sepse këtu do të vrejnë edhe formën aktuale të sportistëve, mirë po besoj edhe sportistëve të rinj, cilët veç janë duke dalë në sipërfaqe. Në fund të garës, më të mirët u shpërblyen me mirënjohje dhe me medalje, duke u shpallur kështu si triumfues e fitues të turneut të këtij viti.